Kryeministri Zoran Zaev dhe kabineti i tij janë nisën ditën dhe mbledhen e parë të punës. Zaevi foli për shumë prioritete dhe projekte, e ndërto ndarja resorëve të ministrave paresorë dhe kompletimi ministrive dhe drejtorive përmes emërimeve të reja. Kryeministri i ri i përmendi edhe obligimet për antarësim në BE, ashtu që sipas tij, detyra e parë është që të hiqet rekomandimi kushtëzuar nga Komisioni Evropian. Në kabinetin e tij i pari si mysafir ishte ambasadori i BE-s Samuel Zhbogar. Do të bëjmë gjithçka që të realizojmë pritjet e BE-s që të ketë mjaftueshëm arsye për heqjen e rekomandimit të kushtëzuar. Do të realizojmë takime edhe me Eurokomisarin Johannes Hahn dhe ai do të tregojë pritjet e tij për qeverinë e re. Njëra nga kërkesat është realizuar dhe ajo ishte zbatimi i zgjedhjeve të rregullta. Kishim zgjedhje kredibile dhe dolëm nga kriza politike. Maqedonia tani ka një kuvend dhe qeveri funksionale, ndërsa ardhmja pritet me optimizëm, porositi euroambasadori Zhbogar. Mbrëm Vardari dha optimizëm të madh tek njerëzit dhe tani shkoa të fillohet me punën e vërtetë dhe zbatimin e reformave. Ne jemi të gatshëm të ndihmojmë dhe të japim kaqje për shkak se çdo qeveri ka nevojë për ndihmë në proces. Të gjitha partitë politike dhe qytetarët duhet jenë të kyçur në proces. Para fillimit të seancës qeveritare, mediave ju leua që të vizitojnë objektin e qeverisë, i cili që kur ishte veshur me barok, ishte mbyllur për publikun. Për herë të fundit në vitin 2014, publiku kishte mundësi që të shohë brendësinë e objektit të qeverisë, kur qeveria Nikola Groeski të organizoi manifestim Qilimi kuq për qytetarët. Qilimat të shtrejt, garnitura, fotografi artistike dhe abazhur Swarovski janë vetëm një pjesë e interierit luksos në të cilin ka punuar ekipi i Gruevskit dhe më pas Emil Dimitrievit. Afër 16.5 milion euro janë harxuar për fasada dhe për rregullimin e brendshëm të objektit, sipas të dhënave zyrtare nga sistemi elektronik për furnizime publike.